Vdekje fashizmit. Mirëdita shok miq patriot. Respekt nga Gjysh Ujku Zenc Enver Hoxhë. Belinda Lluku, jo Balluku. Shife pak si janë gropët. Shife pak këtu si o ça goma. Tregoj pak gomën. Uno. S'kom lek as me ble gomë tjetër. Tregoj pak jo kapë gomë, kapë. Kom morë gomë djegëse, o hajdutën. A do e boni rrugën e si kene hëllë? Kjo rrugë do bëhet si çerçi. Kjo rrugë është bo në kohë të italionit, kohë Leka Zogut e ti, kokrës hajdutit tjetër. Hajde pak, kameraman. Urdhno, shifni pak që gropë është janë du. Ha? Ku jemi ne këtu në luftën e dytë botnore, unë? Urdhno njerëz mirë, dërgo pak kameraman. Ja, vetëm e morë këtu e me mush këte. Nuk ka rrugë zgjidhje tjetër. Keni, keni afat deri në fund mujt, nuk fillut me bo rrugën, do ta ne popullin gjim kom, do t'ju shkatrojmë me parlament me ministri, o hajdutën, o të pabesë. O Belinda Lluku.